gabime, thuj nëna ti ke shumë gabime. Në qoftë se jetohet, kështu i kemi jetuar ne? Kështu si jeton këtu me këtë erën e keqe? Më thuaj nënës, jetohet kështu apo nuk jetohet? Ha? Ha më raja. Po a ishit si zotni atje dilshit me nënën, hanim akullore jashtë, shkoshim McDonald's, i lodhshim, shkonim ke lulishtja. Po jo kështu nëna, jo kështu, ça është jo kështu? Unë do të me ty. Ha? Ça është kjo jetë kështu? Apo unë nuk e di, nuk është hera parë, edhe dhe thua që është hera parë që po jetoni kështu. Ajo mama jote, ça lloj malli është, që ngrihet, Po jo, nëna. Po jo, me më nëna, jo. Ha? Nuk keni ujë. Unë s'e kuptoj, si? Ajo mamaja vjen, bën punë shtëpie? Dhe ajo bën punë shtëpie apo s'bën punë shtëpie? Ha? Po si, si, si jetoni kështu? Si jetoni kështu? Si jetohet? Kështu jetohet keq nëna? Kështu ju ka majt nëna juve? Më thuj mu ti. Ka shans unë të jetoj kështu? Po as ju arixhinjtë, se arixhinjve ju vini anës ju, po as arixhiu nuk jeton kështu talli bythën ajo, mamaja jote, unë maj kalamajt, pse kështu majnë kalamajt, kështu majnë kalamajt, kështu, kështu majnë fëmijt, i hedh ujtin atje si qen edhe e len kështu shpinë. Jo, jo, bas.